Rritja e çmimeve të produkteve të ndryshme në tregun shqiptar javët e fundit kanë gjallur reagimin e konsumatorëve, nga pakënaqësi të protestat apo dhe ankesat drejtuar institucioneve. Në një intervistë për Adrianet, juristja e Qendrës së Konsumatorit Shqiptar, Gjencika Bezati, flet për situatën e krijuar duke vënë theksin te problematikat më të ndjeshme. Rritja e çmimeve tashmë është bërë dhër i ditëve të sotme dhe Qendra Konsumatore Shqiptare është një OJF e cila ju vjen në ndihmë të gjithë konsumatorëve edhe në momentin që ata adresojnë ankesa kundrejt nesh apo edhe vetë me iniciativat tona të ndërmarra kundrejt drejtimit të institucioneve të ndryshme për problematikën pra siç u pohua të rritjes së çmimeve. Na janë drejtuar një sër ankesash, nisur që nga rritja e çmimeve të produkteve të shportës, më pas tek nafta, performancë si po vinte kjo rritje të çmimesh pasi konsumatori shqiptar nuk ishte informuar dhe i përgatitur për këtë rritje të çmimesh dhe sigurisht që dhe ankesa drejtoheshin tek forma që si po ndodh ose pse po na ndodh pa e ditur pra pjesën e shkaqeve që çuan te kjo rritje të çmimesh. Kur ju thoni një sër ankesash, mund të flasim më konkretisht? Po. Kur pohojmë për një sër ankesash, subjekte kryesore kanë qenë ankesat që merreshin me trajtimin e çmimeve të shportës, referuar produkteve kryesore siç është vaji, sheqeri, mielli. Ne kemi drejtuar një sër ankesash kundrejt institucioneve, Inspektoratit Shtetëror të Tregut, Komisionit për Mbrojtjen e Konsumatorit në lidhje me pjesën e rritjes së çmimit të grurit dhe të miellit më pas, për të parë formën se si po qëndronte kjo rritje e çmimit e menjëhershme e miellit, pasi edhe nga përgjigja që ne kemi marrë, megjithse është ende nën hetim edhe nga pjesa autoritetit të konkurrencës, kompanitë shqiptare që operonin në tregun shqiptar në lidhje me tregtimin e miellit në Shqipëri, kishin krijuar një praktikë të padrejtë tregtare për formën se si servireshe mielli pra me çmimin pranë konsumatorëve shqiptar. Kjo është vërejtur edhe nga iniciativat që vetë Qendra Konsumatori Shqiptar ka ndërmarrë në formën e studimeve dhe pikpyetjeve drejtuar qytetarëve, por edhe vetë nga ankesat që konsumatorët kanë paraqitur pranë nesh. Gjithashtu ankesat e tjera që ne kemi drejtuar pranë autoriteteve përkatëse, Autoritetit të Konkurrencës apo dhe Inspektoratit Shtetëror të Tregut, kanë pasur si objekt të tyre kryesor edhe rritjen e çmimit të naftës, një ndër problematikat që po e hasim dhe po e vuajmë çdo ditë tonë, qoftë si qytetar, por edhe qoftë nën petkun e profesionit që ne na përfaqëson. Kështu për shembull, në lidhje me rritjen e çmimit të naftës, një pikë që ende nuk ishte zauruar dhe nuk ishte prekur si që duhet nga ana e qeveritarve, ishte çështja në lidhje me rezervën. Ligji detyron që të gjithë tregtarët me shumicë që operonin në tregun shqiptar për shitjen e produkteve të naftës duhet të kishin një rezervë, që më pas kjo rezervë të shërbente, pra për atë periudhë kohe që ligji e përcaktonte si të tillë, me qëllim që të bëheshte lajmërimi, pra informimi për konsumatorët dhe këta të fundit të mos gjendeshin të papërgatitur ashtu siç po e vuajnë tani. Në këtë përshtrimin tuaj si qendër, po nga ana tjetër edhe si specialiste, sepse ju jeni juriste, është justifikuar kjo rritje e çmimesh? Shka, gjërat shien zinxhir dhe shien në nivel botëror tani më pas dhe europian dhe më pas në Shqipëri. E justifikuar pasi pandemia la pasoja të veta. Gjithashtu tani më edhe pjesa e luftës po krijon një sër problematikash dhe që dashur pa dashur ne po i vuajmë. Është justifikuar objektivisht, do të thoja unë si juriste, deri në momentin që kjo është një rritje e kontrolluar dhe informuar. Si përfaqësuese e konsumatorit, në momentin që ti një konsumatori i e përgatit, pra e informon për atë se çfarë do të vi pas pandemisë, atëherë je justifikuar si shtet në formën e iniciativave që një ti ndërmarr. Por në momentin që e le një konsumator të pa informuar dhe të pa mbështetur nga ana financiare, atëherë kemi të bëjmë me një rritje çmimesh të pa justifikuar. Kemi për shembull posjellë rastin e shtetit francez. Macroni vetë për mbështetjen e popullsisë që mesatare dhe më pas edhe të atyre që ishin vulnerabël, do të ofroi paketa mbështetëse ushqimore, gjë të cilën ende në Shqipëri nuk e kemi marrë ose nuk e kemi parë si iniciativë që qeveria shqiptare ta ofrojë në mbështetjeve fillimisht të familjeve në nevojë, por edhe të shtresave mesatare, pasi rritjen e çmimeve po e vuajnë të gjithë.
njerëzit tani më nuk po mendojnë se ku do të kalojnë pushimet dhe të gjitha me radhë, por po mendojnë se si të ushqehen. Pra jemi realisht në një krizë. Ndërkohë, Dusi po flet në bashkitë që nuk kanë një zyrë për mbrojtjen e konsumatorit. Në dallim nga ato që kanë, ka ndonjë ndryshim ndër një diferencë? Durrësi, ashtu si dhe e disa qytetet e tjera shqiptare, që duhet të ngrenë vëmendje referuar kësaj pike, është një ndër ato siç edhe ju vetë pohuat që nuk e ka zyrën për mbrojtjen e konsumatorit. Ka dallim patjetër, pasi zyrat për mbrojtjen e konsumatorit perceptohen dhe jo perceptohen, por janë ligjërisht të tilla që të çojnë zërin e konsumatorit në organet e tjera, pra të ngrim problematikat që a i ha, sepse në momentin që ne si konsumator qëndrojmë të heshtur, për balë pushtetit vendor, kur ky fundit ka edhe ato alkat e ti që supozoj tjetë ma afer me qytetarët e vetë për ngritjen e zërit në këto problematika, atëherë normalisht qalojnë ato pjesa e zinxhirit, qoftë ligjor, fillimisht, por edhe më pas për pjesën e peripecive të tjera qytetare. Rritja e çmimit të naftës, pastaj të produkteve ushqimore dhe jo vetëm, dhe së fundmi jemi në një ngoç tjetër, rritja e çmimit të vezëve. Vezëza është në fakt pjesë e produkteve të shpërthës, por si të veçantë, po në lidhje me situatën e krijuar se gripi i shpendëve që po krijohet në pjesën që është krijuar tani më dhe i vërtetuar edhe nga ana e Ministrisë përkatëse, ka bërë që veza të pësoj një rritje çmimi disa herë më të madhe krahasuar edhe me pjesën e produkteve të tjera ushqimore. Kjo për shkak se edhe lëndët e para që operonin me mbështetjen e fermerëve ose të fabrikave që mërëshin me rritjen e shpendëve, kam bërë që të rritem, dhe kjo rritje, apo mungesa importi, se ne jemi një vënd që më te për importojmë për të rritur ato shpend këtu, i ka se këto problematika, por gripi shpendve është aji që po i përkejtëson akoma dhe më te për, dhe çmimi i vezës është të rritur, por realisht, me një studim dhe me pjesën e kontrolimit që dhe neve si qëndër kemi bërë, ka gjasa që të rritet akoma dhe pak më tepër në momentin që hasemi me këtë mungesë në treg, pra duke qënë se vezë është një ndër ato produktet ushqimore esenciale që në nevojitën, për vetë pjesën e vitaminave dhe që ajo është veç. E një radhë është rritja çmimit, po nga tjetër është siguria ushqimore, pra cilësia. Si shikohet në këtë periudhë nga qendra konsumatorit shqiptar, ky binom? Ky binom, ky peshore, do të thoja unë nga ana ligjërisht. Siguria ushqimore, edhe nga pjesa autoritetit AKU-ja, po mërret edhe me, është vënë në lëvizje, dhe po mërret në pjesën e kontrolleve. Por siguria ushqimore, keni parasysh që nuk fillon vetëm nga autoritetet, fillon nga ne si qytetar, si konsumator. Në momentin që ju e mërni një produkt, minimumi i minimumit, atë pjesën e etiketës dhe datën e skadencës që nuk perceptohet vetëm në këto dy elemente, siguria ushqimore, se ka një hallg zinxhiri që e shoqëron atë, por ajo që i serviret konsumatorit, ta lexoj, dhe në qoftë se i mungon, të hankohet. Se ne jemi mësuar, ja, tek qendra konsumatorit shqiptar ne ju mirpresim për këtë pjesë, edhe tek kemi pjesën për Komisionin për mbrojtjen e konsumatorit, kemi gjithashtu edhe Inspektoratin Shtetëror të Tregut, momenti që vërehet një praktikë padrejt tregtare e të tjera. Ju vetë keni konstatuar në terren mungesë të informacionit të këtyre produkteve, me që këto janë në qendrën e vëmendjes, pra të vezëve dhe të mishit të burit. Deri më tani, pjesën e produkteve të vezëve, po, ndërsa për produktet e tjera ende jo, dhe shpresoj që të mos hasemi me këtë mungesë, pasi realisht kriza që po përjetojmë është shumë e keqe dhe do të ishte akoma dhe më keqe që kjo rritje çmimesh të shoqëroheshe edhe me mungesën, sepse mungesa e produkteve është pasojë tjetër, ndërkohë që rritja e çmimeve vjen si rezultat nga pandemia, siç e përmenda, nga lufta, sepse janë rritur lëndët e produkteve të para. Rritja e lëndëve të produkteve të para normalisht që prodhon edhe pasojat zinxhir më pas derisa i serviret produkti konsumatorit në tryezën e vet. Cili është hapi i radhës pasi konstatoni që këto produkte nuk servire, nuk shërben si që duhet, pra nuk kanë etiketën?
Në momentin që ne e konstatojmë që marrim ankesa nga ana e konsumatorëve, që një produkt nuk përmban cilësitë ashtu siç është parashikuar në VKM apo edhe në ligjin për sigurinë ushqimore dhe për mbrojtjen e konsumatorit, ne e ngrem ankesën, referuar fillimisht Komisionit për mbrojtjen e konsumatorit, dhe ky fundit deri më tani ka qenë bashkëpunues me ne për pjesën e ankesave që ne i kemi drejtuar, duke tërhequr edhe vëmendjen e operatorëve që kanë kryer shkeljen. Ajo që unë do të thoja që mungon si juriste është praktika gjyqësore në lidhje me mbrojtjen e konsumatorit. Ende nuk kemi raste që t'i kemi drejtuar në gjykat ku të kenë si bazë ligjore të parë ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Pse nuk ka raste? Raste nuk ka sepse duke qenë se fusha e mbrojtjes së konsumatorit është një ndër ato fushat e reja në Shqipëri, nuk duhet të ishte kështu, por së fundmi po punohet shumë referuar kapitullit 28 pra. I cili ka të bëjë tërësisht me mbrojtjen e konsumatorit, pikërisht që të ezaurohet ligjërisht njërë fillimisht kjo dhe më pas praktikisht me mbrojtjen e të gjithë të drejtave ashtu si që meritojnë konsumatorët shqiptarë. Ajo që do të doja unë gjithashtu të shtoja ishte se realisht ne jemi në këtë situatë, por e rëndësishme është që të gjejmë zgjidhjen. Dhe a ka zgjidhje do të ishte pyetja tjetër në gjithë këtë ngërç financiar që ne po e përjetojmë të gjithë. Mund të ketë, deri sigurisht kjo është në nivel botëror edhe më pas europian dhe më pas në vir ne në Shqipëri, por ama referuar Shqipërisë, ajo që unë mund të poj është këtë situatë a shohim si një ndër ato situatat ku ne mund të marrim mësim. Për shembull referuar produktit të grurit, që tani më pohojmë që është në mungesë. Shteti shqiptar mund të pohojë që ose mund ta ketë në vëmendjen e vet që në momentin që kërkon vitet e tjera të lidhi me shtetet e tjera për pjesën e tregtimit të grurit, pra importimin e tij në Shqipëri, marrveshje, gjë e cila mungon ose kontrata specifike për furnizimin me produkte të caktuara esenciale që i përkasin shportës ushqimore. Faleminderit. Faleminderit ju.